Kongresi Kombëtar i Lushnjës, kështu titullohet botimi i fundit me karakter historik i autorit Angel Zerdelia. Propovimi i këtij libri me shumë vlera historike për periudhën e fillimit të shekullit të 20 u krye në Durrës, në një seancë të madhe bashkëbisedimi mes miq, letrarësh, historianësh e shumë intelektualëve të fushave të tjera. Bëhet fjalë për një libër që synon të thyej tabut e historiografisë ideologizuar mbi këtë ngjarje madhore të historisë, e cila së kohe sapo kishte dalë brisht nga shpërbërja e perandorisë osmane. Tani historiografia shqiptare ka dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme për njohjen e kulturës, për njohjen e historisë së kombit shqiptar. Natyrisht këto vitet e demokracisë të gjithë tani janë të lirë, të shprehen. Jo se kanë bënë gjë të madhe, por kanë paraqitur dokumentat e sakta, kanë paraqitur historinë e saktë me një pedagogji të mirë. Dhe gama e studimeve është e tillë që kërkon punë, kërkon këmbgulje. Unë kam 30 vjet që punoj për Kongresin Kombëtar të Lushnjës, për Kongresin Arsimor të Lushnjës, libra të cilat gjenë njohon në mbarë trevat shqiptare. Po puna nuk do të pushoj, shikohen botimet e erëpasëshme të njëpasëshme për vitet që thatë ju, sepse janë ngjarjet kapitale të kombit shqiptar. 1908 është Kongresi i Manastirit, 1912 është Manifesti i Vlorës, Shpallje e Pavarësisë, dhe Kongresi i Lushnjës që hodhi bazat e themelta të shtetit shqiptar. Libri është bazuar në dokumente të ndryshme, duke nisur që nga letërkëmbimet e deri tek fotografitë e kohës, të cilat janë ndërthurur bukur me rrjedhën e ngjarjeve. Boshti patriotike shoqëron autorin në çdo faqe të këtij botimi, i cili tashmë është një dritare më shumë lidhur me ngjarjen që mbrojti kolonat e shtetit të brisht shqiptar. Dalja në qarkullim e këtij libri përkon me 95 vjetorin e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Në përfundim të këtij kongresi, patriotët shqiptar miratuan një akt kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë. Gjithashtu, ky kongres zgjodhi Këshillin e Lartë prej 4 vetësh, që do të kryente funksionet e kryetarit të shtetit, si edhe një këshill kombëtar me 37 vet. Kongresi mbylli punimet me 31 janar të vitit 1920 e zgjodhi si kryeministër Suleiman Delvinën. Ky botim hedh dritë dhe jep një këndvështrim të bazuar në fakte lidhur me këtë ngjarje jubilare. Të nderuar teleshikues, këtu në Adrianet, mirëseret në emisionin Ditari Durrësit. Të ftuar sonde kemi në studio zotin Angel Zerdelia, autorin e librit Kongresi Kombëtar i Lushnjës, i cili është një libër i botuar në prag të 95 vjetorit të një eventi të madh kombëtar, i cilësuar si eventi i dytë pas shpalljes së pavarësisë. Sot në Durrës është të bërë dhe promovimi i këtij librit, megjithëse autori banon në Lushnjë dhe është mirëpritur shumë nga klasa elite e intelektualve të Durrësit, të cilët kanë pasur një pjesëmarrje masive, por dhe e kanë duar trokitur edhe mbështetur masivisht të dhënat e reja që sjell ky libër edhe për lexuesin dursak. Duke u nisur sepse nga Durrësi janë nisur shumë personalitete dhe kanë marrë pjesë në atë dhe kanë një kontribut të çmuar. Dhe këtu do të ndalojmë sonde pak më gjerë në kontributin e klasës intelektuale dursake në Kongresin e Lushnjës. Zoti Angel, mirëseret në emisionin tonë. Faleminderit dhe mirë se ju gjeta. Me që tashti ju jeni nga Lushnja, por jehona e Kongresit Kombëtar të Lushnjës është marë kombëtare, realisht ka një refleks të gjerë jashtë kufive shtetërore të Shqipërisë. Mendoj që është rëndësishme ta nisim duke flasur, me që po flasim edhe në Durrës, cili është kontributi i intelektualëve dursak në Kongresin e Lushnjës. Pastaj do të nisemi në detajet e tjera që keni përzgjedhur ju në këtë libër. Patjetër. Në Kongresin Kombëtar të Lushnjës, që është zhvilluar nga datat 21 janar deri në datën 31 janar të vitit 1920, kontributi i kombëtarisë, duke u shtrirë që nga Mitrovica Martire dhe deri tek Pogoni Heroik, është i madh. Por do të veçoja edhe kontributin si shtatyrës e ndimes në madhe që dhanë pjesa e Durrësit. Durrësi, ky qytet antik, ky qytet me një histori të lashtë, ky qytet që një metër të gërmosh do të gjesh histori që fletë shumë, kanë nxjerrë në gjirin e saj edhe shumë intelektual, shumë patriot të mençur. Natyrisht pjesa e Durrësit nuk kishte vetëm patriotizm, por kishte edhe mençurinë vetë. Ishin disa delegat që përfaqësonin Durrësin, por jo vetëm delegat, por dhe pjesa e shoqërimit, të cilës shtrihen nga kjo trojka Shijak, Durrës, Kavaj. Pikërisht, delegatët e Durrësit, si cilësohet
edhe tek fletoria zyrtare, Ministrisë Punës Brendshme të vitit 1920, figurojnë këta delegat. Abdi Toptani, që është dhe pjesa e regjencës, që përfaqëson pjesën e myslimanëve sunit, dhe është çerek mbret, sepse në Kongresin Kombëtar të Lushës kemi regjencën të përfaqësuar nga Qifpashi Elbasani, një musliman bektashian, siç tham Abdi Toptani, që është pjesa e dorësit, një musliman sunit, një ortodoksi doktor Mjal Turtulli dhe një katolik si im zot Luigi Bumçi. Një tjetër delegat është Mytesim Këllishi, që përfaqësonte këtë zonë pikërisht zonën e Durrësit, Shijakut dhe të Kavajës. Po kështu dhe Ymir Delalisi. Edhe Shazivar Altuni. Këta janë kjo katërshe që përbën delegatët e Durrësit. Gjithashtu një delegat tjetër po nga Durrësi, një delegat që erherë i delegohet shpesherë Tiranës, por është dhe Recep Jella, një figurë emblematike me një arsimim brillant që ka bërë në Londër dhe disa herë ka qenë nën prefekt në Lushën, në Tiranë, në Durrës, një figurë që përfaqësonte edhe shtetin shqiptar në konsulatat e huaj, sidomos ato britanike. Pra këta përbëjnë atë grupin e delegate ose kongresistëve të Kongresit Kombëtar të Lushit që shtrihen nga zona e Shijakut, Durrësit dhe të Kavajës. Libri është me një shtrirje shumë hapësirore. Sa kohë keni punuar për ta bërë këtë libër? Basi kam punuar dhe jam marrë shumë me librin Kongresi Arsimor i Lushës. Mudesh që gjatë lumtimit, jo vetëm në bibliotekën kombëtare, në arkivin qendror të shtetit shqiptar, por edhe në takimin tek për tek, si më thanë, me pasardhësit e kongresistëve, shikoja që kur flitej për kongresin, shpeshherë më dilnin dhe personazhet e Kongresit Kombëtar të Lushës. Por ishte dhe një dëshirë, këtë s'kam se të mohoj, e njerëzve të mi të afër, të familjes, që të pasqyroja Kongresin Kombëtar të Lushës dhe u desh gati 10 vjeçar duke punuar për Kongresin Kombëtar të Lushës. Puna ka qenë sa e vështirë, aq edhe lehtë për mua, sepse kur bëhet një punë me pasion dhe bëhet me dashuri, ka përzier çdo vështirësi. Natyrisht unë nuk kam lënë trev të shqiptarisë pa e shkelur me këmbët e mia, për arsyeën e thjeshtë se duke takuar pasardhësit e Kongresit Kombëtar të Lushës, do të gjeja fotografi, do të gjeja dokumente të mbajtura në sepet edhe në sënduk dhe do të nxirja nga sepetet edhe sëndukët, sepse ato mbajnë për vetëm për rrethin farefisnor, rrethin e ngushtë, kurse unë do t'i pasqyroja në libër dhe kështu e kam bërë bisedën me ata njerëz fisnik që shtrihen, siç u thash, në një hapësirë gjeografike horizontale apo vertikale, që nga Kosova deri tek Çamëria. Dhe fryti i punës është i tillë sa fotografitë e tyre janë pasqyruar në libër. Të dhënat dhe bashkëpunimi ka qenë shumë i ngushtë me të gjitha shtëpitë muze, me të gjitha shtëpitë arkivore që kanë qytetet, si Muzeu Historik i Shkodrës, Muzeu Historik i Gjakovës, Muzeu Historik i Mitrovicës, i Prishtinës, Muzeu i Sarandës, i Gjirokastrës, i Leskovikut, i Vlorës, i Fierit. Thjeshtë dhe saktë e gjitha hapësira shqiptare është shkelur nga këmba ime, jo vetëm në origjinën e kongresisë e të delegatëve, por edhe ku ata kanë punuar, ku kanë kontribuar me jetën e tyre, e cila ka qenë një jetë me një performancë të shkëlqyer. 53 delegatët e Kongresit Kombëtar të Lushës, ose 53 dishepujt e Kongresit Kombëtar të Lushës, kanë një performancë ose kanë një shkollim të tillë sa është e habitshme në shkollat më të mira të Europës, në shkollat më të mira të botës. Do më thënë ishë një elit, pavarësisht se vendi ishte në një periud të tepër të vështirë. Të qëndrojmë tek situata dhe vështrimi historik, si pas fjallës suaj, me shumë të drejtë. Duke parë harkun 1908-1920, ka ndodhur shumë gjare të rëndësishme në Kongresin Shqiptar, Kongresi i Manastirit në 1908, unifikimi i gjuhës Shqipe, dhe përpos qëllimit kombëtar që ishte çështje dite, kemi 1912 manifestin e Vlorës,
kemi 1918 në Kongresin e Durrësit për pjesën e mirë se nuk do të pas çdo gjë bardhëzi, mua më ka intriguar Kongresi Kombëtar i Durrësit për pjesën e mirë dhe nuk do të pas bardhëzi se pikrisht në këtë kongres morën pjesë edhe në Kongresin e Lushës 10-12 persona, po kështu edhe në manifestin e Vlorës. Mandej në vitin 1919 çështja shqiptare ishte hedhur në tavolinën e gjerbër dhe gjithsekush mundonte çdo shtet që t'i merrte një copë. Pak shu slava malazeset në pjesën veriore të Shqipërisë, austriakët, francezët në Korçë, pjesa e Greqisë, protektorat italian i gjithë pelgut që nga Vlora deri në Gjirokastër, kur çështja shqiptare ishte hedhur në tavolinë dhe përcoptohej si kufin të londinesë vitin 1913, u deshin kjo mençuri, kjo guxim dhe kjo bujari e madhe e qytetit të Lushës. Normalisht ndoshta nuk tingëllon mirë, pa duhet të pohojmë tani, është një qytet madhështor, është një qytet historik, edhe një ndimesë e zakonshme, për kushtet që kërkonte një zgjidhje kapitale, të rëndësishme. Morëm pjesë në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919, personalitetet të tila si Suleman Delvina, im zot Luigj Bumçi, dhe fjalimet e tyre, ka njërë në historinë shqiptare, jo vetëm si në antologjinë letrare, por shumë frumëzuse, shumë patetike. Ishin njërzit më të mençur, më ditur shqiptar, që morën pjesë, jo vetëm nga Shqipëria, por dhe nga diaspora, edhe nga vatra Shteteve të Bashkuara të Amerikës. U arrit dhere aty sa ju ndryte presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Woodrow Wilson, i cili ka një merit të jashtëzakonshme, për ndimin e madhe bujare që i ka dhënë Shqipërisë. Sepse ishte pikërisht ai që dërgoi konsulin Amerikanë në Torino të vizitonte dhe të bënte një pelegrinash në gjithë Shqipërinë. Kudo që i shkeli këmba dhe kudo që shkoj i shoqëruan në atë fikëmborja, u prit në Alia Slani në Vlorë dhe u shoqëruan në gjithë Shqipërinë, në burat më të mençur qyteteve kryesore, dhe shqiptarët nuk i kërkuan gjë tjetër këtij konsulli amerikan. I kërkuan pjesën e sinisë, pjesën e qiellit ku të gëzonin lirinë e tyre si çdo shtet tjetër. Dhe nuk e pranuan atë situatë ku Shqipërisë ju vërsulën për ta coptuar, për ta glabruar, për me dignitet, me fjalime patetike, me fjalime të jashtëzakonshme, që janë për të shënuar dhe janë për të evidentuar, pa tjetër, ju desh që pikrisht kjo ndëryrje dhe kjo kongres, i cilu bën nga Shqiptarët, odhi piketat, artoj themelet e shteti shqiptar, u morën vendimet të rëndësishme, kishte një përfaqësim të jashtëzakonshëm, një mirësi dhe një punë nga gjithë, nuk kam folur shumë për prapavjen, por aty në atë kongres gëlonte e gjithë Lushnja, sidomos rinia, këngët patriotike, jo vetëm qytetare, por këngët patriotike që shtrieshin në gjithë kombin, se do të kemi parasysh dakord të ishin 53 delegatë, po 2000 banor kishte Lusha, edhe një raq bëmë pjesëmarrës. Në përmjet fotove, zotria të regoj duke qenë populli jashtë i gjithë Shqipërisë që ndihte punimet e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Ishte kthyer në epiqendrën historike në atë moment të vendit, para Shqipërisë. Në epiqendrën historike, si një nevojë, si një domosdoshmëri, si një kurajo qytetare, por jo vetëm kombëtare, mbar kombëtare, sepse nuk ishte rastësi që u mbajt ky kongres kombëtar në qytetin e Lushnjës. Janë disa faktorë, janë disa çështje kryesore që lidhin kongresin, pasjetësisht kongresin e Lushnjës me qytetin historik të Lushnjës. Cili është ajo që u zgjodh Lushnja? Tani problemi kryesor që u përzgjodh, sepse është bërë një përzgjedhje paraprakisht shumë e drejtë. Për mbajtjen e kongresit kombëtar të Lushnjës, burrat e mençur Abdylypi këtu në Durrës, Recepiella këtu në Durrës, Mati Logorese nga Shkoda, Spiropapa nga Fieri, Emin Vokopola nga Lushnja, e Shrefrashi, e të tjerë, edhe në Durrës janë grumbulluar, kanë bërë mbledhje të veçanta, janë bërë mbledhje në Kruj, janë bërë mbledhje në Shkodër, për pos vështërsisë së madhe që kishe plakosur kombi shqiptar, janë bërë në Vlorë, janë bërë në Fier, në Beratë, sidomos në Beratë, krye qendrës, do të kemi parasysh që Durrësi dhe Berati ka qenë krye qytetet shqiptare të padiskutueshme dhe qytetet kryesore të zhvillimeve të atyre kohëve. Janë bërë mbledhje dhe mund të bëjë kongresin në Elbasan, mund të bëjë për kongresin Kruj, mund të bëjë kongresin në Beratë, por u zgjodh Lushnja sepse janë këto faktorë. Së pari njërë,
ishte kërthiza, ishte qendra e shqiptarisë. Do të kemi parasysh veprën e Sami Frashë, Shqipëria çka qenë çështë do të bëhet. Belçi është zgjedhur si krye qendër, si kërthiza, por në Via Ajrore Belçi dhe Lusha janë e parë. E dyta, arka e zinxhirit të pushtuesit. Nëse në këtë rast Lusha është vendi i banuar, sa Belçi është zonë pak a shumë. Po, e qartë. Arka e zinxhirit të pushtuesit tuaj, pushtuesit italian nuk ishte e fortë siç ishte në Durrës, siç ishte në Fierë, siç ishte në Vlorë, apo siç ishte në Elbasan, në Kruj. Ishte më dobët. E treta, shpirti patriotik, paqëdashës, i pavarësisë, liridashës, si të duash, është për çdo qytet, si për Lushën, për gjithë Shqipërinë, për Durrësin dhe gjithë Shqipërinë. Për gjithë tremën shqiptare, nuk bëhet fjalë. Po këto janë ajo që është pikante, mendoj që është kryesore, është pikrisht. Në këtë qytet punonin mbiemrat më pikant, plus Paris së qytetit që kishte që bëri thirrjen e Kongresit Kombëtar, Emi Vokopola, kryetari bashkisë Besim Nuri, prefekti që çuditërisht do ndalem edhe më gjatë me të, Veli Vasjari, Ferit Vokopola, Shej Ibrahim Karbonara, Lazar Bozo, Jakov Bozo, Jusnije Niceri, Kadrije Niceri, Andrea Papaj, Eshre Frashi, Mehmet Konica punonte në Lushë, Mehmet Konica është përfaqësuesi i Shqipërisë në Britani, është e njohur ajo thënie proverbiale që tingëllon lirshëm në gjithë diplomacinë botërore sot. Kur i vete Mehmet Konica ministrit Grim, ministrit jashtëm anglisë në zyrë, ai ishte kthyer me fytyrë nga deti dhe nuk dënjoi të kthej kur u fut Mehmet Konica. Atëherë Mehmet Konica i tha, zotëri, ne në Shqipëri kemi një fjalë të urtët që kur vjen një kokë lëviz një pjesë të trupit, dhe unë erdhë të njoftoj, thashë se zbuluan një minerari në Shqipëri, në Selenicë të Vlorës. Ajo katapulta, ajo rotullimi 360 gradë. Pikrisht ky Mehmet Konica punonte në Lushë, Eshref Frashë punonte në Lushë, Papajan punonte në Lushë, Frashë punonte në Lushë, Eshref Frashë. Me mbiemër Delvina, Iqmet Delvina punonte në Lushë. E shumë mbiemrat të tjerë të kombëtarisë, ishte kjo peshë e rëndë e burrave të mençur, që nga Durrësi që punonin, që nga Durrësi, në Durrësin nga Kafaja në Shijaku, por nga gjithë Shqipëria kishte punojës në administratë vogël që ishte, ajo qytetës që ishte, për posa dhe lidhje së kërshisë së Lushanve. Për shumë Ferit Vokopola njip në te Amzarajt, te Belejt e Vlorës, te ata që bënë manifestën e Vlorës, po këshu deri të Baramçuri, ishin lidhjet e Krushqis. Kjo mendoj se ka qenë një nga arsyet e forta dhe e morën përsi për zhvillimin e Kongresit Kombëtar. E mori kjo qytet, e mori me pasionin, me dëshirë, me gatishmërinë. Asnjë fjalë nuk ka shkruar për kontributin e të femrës shqiptare që edhe juve më intriguat në bisedën që bëm tek klubi i artit Sigal, ku drejtoresha Mimoza dhe sidomos Mjeshtri Mathin Mirdizari, që është një nga organizatorët e atij takimi, juve më intriguat me pyetjen për një pjesëmarrëse e cila ishte më bujare. Është shtëpia e Fugëve. E Kase Fugës është në dokumentacion. Shtëpia Kase Fugës ku Shaqir Bej Fuga. Anko Gjemila është një personazh brillant, përfaqësojnë vajzën, zonjushën, zonjën, femra shqiptare. Për arsyen e thjeshtë sepse jo vetëm që i tha një po të madhe zhvillimit të kongresit në shtëpinë e saj, në shtëpi të bukur, me model Beratas, një shtëpi dykaçëm si flatat e Shqiponjës, ajo shtëpi me një papafingo me 6 dritare, ajo shtëpi bujare me 12 dhoma dhe me 4 konak, Anko Gjemile dhe për pozicionin strategjik u zgjodh kjo shtëpi, ju përmend edhe pse se kishte punë, se kishte 3 vjet që kishte vdekur, ju përgjigj thirrjes që po të zhvillohet Kongresi Kombëtar i Lushës në shtëpinë time. Dhe gjatë zhvillimit të punimeve të Kongresit Kombëtar të Lushës, disa prej delegatëve, kongresistëve, i kërkojnë që gjyllet e topave të italianit janë Ardenisi, thonë. Dhe nga momentin moment ato gjyllet mund të bije në shtëpi, edhe të vret ty dhe 4 fëmijët e vegjil. Përgjigja e saj është e tillë, sa me frymëzim, sa patetike, aq edhe ëmbël.
këtu në shpinë time është mbledhur kombëtaria dhe nëse bie një gjyle dhe vret kombëtarin, Allah ja ka bërë fëmijët e mi dhe veten time kombëtarisë. Kjo ishte ajo. Kjo është ndër treja që ke sjellën libër. Kam vendosur Anko Xhemije si një personazh, sepse ishin pikërisht ato gra që qëndisin ato flamuj. Ishin pikërisht ato gra që interesoheshin për ushqimin, për gatimin. Bides Anko Xhemija ka një fenomen tillë që kur u servire delegatëve ushqimi i gatuar prej pjesës që përbënte ajo si krye kuzhiniere, pa e provuar ajo nuk shkonte në gojën e delegatëve të kongresistëve ushqimi. Për pos provimit edhe të pjesës shoqëruese të kongresistëve. Yes. Por pa e provuar ajo nuk u servire ushqimi delegatëve apo kongresistëve. Tradita e përgjithshme shqiptare që në shtëpi vet mbrohet miku. Mbrohet miku. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë. Natyrisht kjo pjesë e prapavijës në libër, por në biseda të tjera kështu siç është kjo bisedë e këndshme bashkë, duhen përmendur që i gjithë qyteti, siç u thash, gëlonte si një koshere bletësh. Doli dhe kënga imnit të Lushnjës, kënga imnit kombëtar të bërë nga Ferit Vokopola. Është me të vërtetë për të shënuar janë ato vargjet patetike, sepse duhet të kemi parasysh janë pikërisht vitet që lindin kënga marshi dhe himnet në Shqipëri. Ta ardhura, të jemi objektiv, ai që e pohon nuk thot vërtetën, edhe me ndikime një tip marsejeze, hungareze, marsejeze. Shumica ishte dhe një historian i shquar i komit shqiptar më ka thënë që e bëre Lushnjën marsejez. Marseille, unë nuk e bëra jetë Marseille të Lushën Marseille, po e bëri kombëtaria Marseille Lushën, sepse unë kam paraqitur në librin tim vetëm fakte historike, dokumentat sakta dhe pedagogjinë e mirë. Ashtu si që bizetuam dhe së bashkus në këtë mirësi për këtë ngjarje kaq të madhe për Kongresin Kombëtar të Lushës. U fol në takimin që u bë, se këtu ke sjellë shumë të dhëna historike të depolitizuara. Mund të ndash për teleshikuesin si ka vepruar politizimi në historikun e Kongresit Lushnjës dhe çfarë ke sjellë përveç asaj historie zyrtare që është ndaj sërirur drejt tani. Në vitet 1920 kjo pjesa e pluripartizmit ekzistonte në Shqipëri. Të jemi të sakt. Por në Kongresin Kombëtar të Lushnjës, përveç performancës së shtrirjes tyre, përveç përfaqësimit të çdo treve, të çdo besimi fetar, nuk u pa në mënyrë absolute asmërie dhe as grindja midis zonave, midis krajinave. Aty ishte vetëm një shqiptari. Problemi i diskutimit që bëm aty te klubi i art Sigal me gjithë elitën e qytetit të Durrësit që unë jam mirë njohës përjetësisht, ishte profesor, po si ka mundësi që këto figura që keni gjetur juve i keni pasuruar me kaq objektivitet, me kaq dinjitet. Natyrshëm performanca e tyre, ju thash, ishte e tillë që ata kishin studiuar. Shiko. Ndalemi të ka qifë pashë Elbasanit. Ismail Qemali i thot këshujsh e qifë pashë Elbasanit. Unë nuk e di se qëfar do shkruaj historia e kombi shqiptar për mua si Ismail Qemali. Ama për ju e di shumir se qëfar do shkruaj historia shqiptare. Qëfar i thot Ismail Bey i thot e qifë pashë Elbasanit. Emri juaj do të gdhëndet me gërmat hartë në historin e kombi shqiptar. Por qëfar të mund thuash për Mehmet Konicën? Një ministri jashtë një personalitet me gjitha, një përfaqësues i diplomacisë i një rangu të lartë, klasë. Që mund të thuash për Recep Jellën në Durrës, për Abdi Toptanin që ishin delegat kongresist të Durrësit në Lushnjë, me shkollim maksimal. E zili sot, që një politikan, një deputet, një kongresist, të ketë shkollimin, të ketë performancën, krimtarin dhe veprën e atyre që ishin në vitet 1920. Se cilit i dhash atër që i takon, si pas mundësis dhe jashtë mundësive, duke angazhuar, gjithë pjesën dashamirëse, në balinën e librit i dashur, janë gjithë profesorat që më ka dhe mua mësim.
dhe libri ka kaluar në duar dhe në filtrat e tyre. Të gjithë e pan, gjykuan, më dhanë dhe gjithçka kanë bërë si pas fjalëve të tyre. Një pjesë e mire e dëshamirës vetmi për përpunimin e librit janë dhe shokët e fakultetit. Aty ishte zonja Dervishi, tha, jam krenaret që nga Universiteti Shkodës Ajnë Zerdelia vjen Durrës dhe bën paraqitjen e librit Kongresi Kombëtar të Lushnjës. Pra janë përfaqësia e studentëve, i studentëve, e gjimnazistëve. Ishte përfaqësia e shokëve të mi, nxënësve të fillores, u kam qenë bashkë me ta. Kjo më ka bërë që të ndalë tek fjala juaj, të paraqes gjithkënd sipas meritave që ka. Sepse ata ju thash hyn në histori për veprën që bën, për patriotizmin, për shpëtimin e Shqipërisë, për themelet e shtetit shqiptar, për njohjen e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, për largimin e pushtuesit tuaj. 6 muaj më vonë luftuan në Vlorë me armë dorë, ku lindi dhe kënga. Europa shkruajnë thonë që kështu që po dëgjojmë bënë dy fek në Vlorë, shqiptarët po luftojnë me një mbret 40 milion, po mëse luftojnë vallë me spata me nxënë, fishekën në xhepin mbajnë. Sipas kanë pjellë për këto nëna, pas kanë pjellë për drerë. Pikërisht 1920 ka dhënë. Atëherë, pse mendoni ju janë anashkaluar një pjesë këtyre figurave nga historia zyrtare shqiptare? Në historinë e Shqipërisë botimi i vitit 56, në botime të mëvonshme, janë shumë veta që nuk ndodhen. Tani të jemi të saktë. Është shkruar për Kongresin Kombëtar të Lushnjës. Është shkruar shumë. Shumë. Edhe unë kam bërë atë që ju thash. Pra, historinë e saktë, dokumentat e sakta dhe pedagoginë e mirë. Natyrshëm, kjo është pyetje e thjeshtë dhe e kuptueshme. U anashkaluan për shumë arsye, shumë figura të shquara. Edhe pse të jemi objektivë që forma e organizimit të kongreseve ka qenë të rjetë, edhe të re, ka qenë e bukur forma e organizimit. Po çuditërisht përmbajtja dhe sot vazhdon të jetë ashtu. Por sot janë të gjitha mundësitë, janë hapur gjitha dyert, portat e dritaret. Por të qëmtuar, por është e pa imagjinueshme dhe pa shpjegueshme e qëndrimit indiferent të dyerve të mbyllura. Dyerve të mbyllura të kësaj natyre, megjithëse personalisht, edhe pse koha e kaluar nuk i ka trajtuar mirë, edhe pse shumë probleme nuk ka qenë të trajtuara të tilla, por në takimet që kam bërë dhe ju thash dhe po diskutoj, në shënimet, në shkrimet, në gazetet, në arkiv, në gazetet e kohës, në fletore zyrtare të Ministrisë Punëve të Brendshme nga viti 1919 deri viti 1930, është një honë e madhe, sepse të gjithë 53 delegatë të Kongresit Kombëtar të Lushnjës ka qenë pjesë të qeverive nga viti 1920 deri në vitin 1924. Edhe kjo është edhe shkaku. Kjo është një nga arsyet. Natyrshëm edhe parja e shtresës pasur, po i pasuri, shtresa e pasur, pasurimi i Shqipërisë do të bënte këtë kongres. Bujaria e njerëzve të qytetit të Lushnjës, e të gjitha shtresave, por qyteti i Lushnjës, jo vetëm qyteti, po deri në Durrës dhe Durrësi bashkë, u mblodh gjithë krajina e Lushnjës, pjesa e Mirzoqes, pjesa e Darsis, pjesa e Karatoprakut në Divjak dhe gjithë pjesa e detit. Kush e kush të ndihmonte atë kongres? Kush e kush të ndihmonte atë kongres? Kjo është arsye që mendoj se cilit i dhash edhe ndoshta në teknologji që kishte në një merak, për nuk e kam atë Anko Xhemilen, atë zonjën e madhe të tërë së shpije, kam vizituar me një pojtë e saj, me të gjithë, dhe fatkesisht vetëm një farë indetikiti më prafroj me gruan, me vajzën, me zonjën zërë mjëzeqare që ja kam për saj, e dobat, e gjatë, me hundë të shkabë, me mbatë dhe fustane gjithmonë me lule me pika-pika, këshu, të saj kohë. Kjo është arsye. Kongresi u zhvillua në Lushnjë. Besoj se është dëshira e teleshikuesve, masi po flitet për një libër studimor për kongresin. Sipas jush tash, cilat janë
ata pika të rëndësishme, ata projekte të rëndësishme që mori vendim Kongresi i Lushnjës për Shqipërinë. Programi dhe vendimet e Kongresit Kombëtar të Lushnjës ishin pikërisht këto, domethënë duke parë së pari, duke parë qeverinë e Durrësit, të rrëzimin e qeverisë së Durrësit së pari. Së dyti caktimi i trojeve i hapësirës shqiptare. Së treti vendosja marrëdhënieve reciproke me të gjitha shtetet fqinje. Së katërti ndërtimi i shtetit, forma e shtetit, u krijua regjenca. Regjenca luante rolin e çerek mbretit, katër pjesëtar të katër besimeve fetare, ku nuk është mit bashkë ekzistenca dhe bashkëtesa fetare në Shqipëri, siç pojnë shpeshherë shumë studiues, shumë analistë, shumë politikanë. Nuk është mit. Çdo qeveri që ka pasur një kryeministër në Shqipëri, një president shqiptar, bashkë ekzistenca e feve ka qenë primare dhe ka qenë shembull për gjithë botën. Po të shikosh në rrjetet, në internet, në Facebook, në studime, në shkrime, kemi një shtrirje të tillë sa edhe në qeverinë e Nolit, edhe të Zogut, edhe më përpara, edhe në qeverinë e Ismail Qemalit, jepen përfaqësimi, por përfaqësimi i besimit musliman, bektashian dhe sunit, apo katolik dhe ortodox. Kjo performancë e tillë bëri që edhe shtrirja e kongresistëve të ishte në gjithë Shqipërinë. Dhe një nga pikat kryesore është mbrojtja territoriale e Shqipërisë. U caktuan ministrat përkatës, secili në pozicionin e vet. Ministri i Jashtëm Mehmet Konica, ministri i Brendshëm Ahmet Zogu, ministri i Luftës Riza Kolonja, kryeministri Sulejman Delvina, një figurë emblematike me një performancë brillante, një punojës i sultanatit mbretëror në Stamboll, me një biografi, me një atashe i ministrit punëve të brendshme në Stamboll. Mial Turti, një doktor okulist, Spiro Papa, një mjek, ministri që bënë pjesë në delegatëve, kurse pjesa e ministri Sotir Peci, vinte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kishte mbaruar shkollën e lartë, edhe vjen ministri i arsimit në e cakton qeveria e Lushnjës. Ndërkohë, u përcaktuan 37 senatorë në distyre, dhe këta dorsakët janë pjesë e senatorëve, 37 senatorët. Tjetër, kjo punë, betimi i delegatëve që është emblematik, betimi i këshillit të lartë, Regjencës, betimi regjencës, betimi i delegatëve. Derisa të krijohej froni, si pas thënieve të shtata këto vendime ishin shumë të rëndësishme, u krijua një kushtetut më vete. Në mësit që është kushtetut e sot... Një paratip kushtetutë, mëse? Po, një tip tamam kushtetute e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Ky program, këto vendime përfaqësuan, u dhan me letra, me thirrje, me telegrame, në gazeta, deri aty sa mbrojtja e kufive shqiptar është edhe me jetë. Vatrat tona nuk lëshohen, tash u bë deviz dhe ajo që është për të çuditur, u shpërnda lajmi i mbajtjes kongresit, i programeve të kongresit, i vendimeve të kongresit, u shpërnda në gjithë Shqipërinë. Kisha dëshirën e madhe të flisja dhe për pjesën e komisionerëve, nën komisionerëve, e ndarja e... Biseda është e lirë, nëse keni diçka të re, pjesa e Lushnjës, e ke zbuluar dhe e ke pasqyruar, mund të pasqyroni. Shumë e vërtet, nuk ishte thjesht me një të rënd të lapsit, ose hajde se unë mblodh një kongres. Ishte edhe një koordinimi i mendimit shumë përparuar. Jo vetëm shqiptarë të kombëtarisë shqiptare, por edhe pjesa që jeton të jashtë Shqipërisë. Edhe pse nuk ishte përfaqësues, por ishte e studiuar mirë nga Shqiptaria dhe nga pjesa e diasporës për mbajtjen e kongresit aty. Doli, u hap thirrja, këtë thirrje e nxori Gazeta Populli në Shkodër, nga martiri i kongresit kombëtar, nga profesori i shquar Salim Ivica. Në 19 dhjetor të vitit 1919, u prap thirrja dhe shpëndarja 34 komisionerve kryesorë, si që thashe, Emin Vokopola, Ferit Vokopola, Besim Nuri, Veli Vasjari, Shej Ibrahim Karbunara, Lazar Bozo, Jakov Bozo, Yshnije Niçeri,
Kadri Jeniçeri, Andrea Papaj, Reshit Shazivari, Kemal Mullaj, Zia Mullaj, brilanti që mbrojti Kongresin Kombëtar, ushtaraku i lartë, Majori Melek Frashi. Takova nipin e tij 95 vjeç, për 95 vjetorin e Kongresit Kombëtar në Lushnjë, Oran Frashi. Ishim punonte në atë kohë në Lushnjë me Met Konica, e Shref Frashi. Po këta janë pjesa, pasaj edhe grupi në komisionet të veshjes, të mbathjes, të ushqimit, të strehimit, pra gjithçka ishte më duhet të pohoj e organizuar jashtë zakonisht mirë. Do më thani që një rikonceptim i shtetit 8 vjetë pas shpallës pavarësisë. Pas mbarimit luftës së parë botërore. Botërore në vitin 1918. Për të bërë këtë kongres, cila ka qenë vështirësitë kryesore, se pavarësisht nuk ka qenë fushë me lule. Çka kanë përballuar këto pjesëmarrës? Këta pjesëmarrës patjetër, këta pjesëmarrës kanë përballuar vështirësi të mëdha të kombit, sepse nuk dua t'i kthehem pjesë po hodhën tavolinën e gjelbër për Shqipërinë që të coptojnë nga ata. Flas më konkretisht, politika ndërkombëtare kjo, geopolitika e asaj periudhët, ku dosh ndajë vështirësia e madhe për delegatët e Shkodrës. Delegatë e Shkodrës, Marsisë Gjakovës, nuk mund pjesë u penguan. Shqipëria kishte një shtrëngim të fortë pushtuesit. Ishte një iniciativë e jashtëzakonshme këtyre burrave e kombëtarisë shqiptare. Doli thirrje nga prefektura kryesore e asaj kohe. Kryeqytet Durrësi, prefektura e Berat ishte një nga prefekturat më potente. Doli thirrje për mbajtjen e kongresit të Lushnjës dhe lajmërimi u b në mënyrë të tillë shumë të rrofeshme që në 19 ka dalë në gazetë, përfaqësia në 19 dhjetor, përfaqësia e komisionerëve dhe nën komisionerëve të Lushnjës për organizimin dhe për thirrjen që çdo prefektur të përfaqësohej me dy përfaqësues, të kishte dy vetat të zgjedhur. Por kur them të zgjedhur për performancën e tyre që ajo është e përkryer. Është e përkryer dhe brenda një kohe shumë të shkurtër. Datën 21 për arsye të mos mbritjes së tërë. Kjo është fletore zyrtare e Ministrisë Punëve të Mbrojtshme 1920, që pohon gjithçka ashtu siç u tha dhe në takimin që bëm, që çdo mbledhje u ndërprej mbledhje për shkak të mos pjesëmarrjes. Por është e rëndësishme me të gjitha atributet e përshëndetë hap sekretari që u caktua një vendali Ferit Vokopola dhe Lushës kërkoi që të jepi një senator dhe një delegat tjetër në mënyrë absolute ngritës e Ibrahim Karbonara që bekoi në përbesimin musliman, nuk do të harojmë që ekonom Dhima e ka bekuar përbesimin e krishterë. Pra të dy besimet e kanë bekuar Kongresin Kombëtar të Lushës. Nuk ka pasur kundërshti Kongresi Kombëtar të Lushës. Ishte në përfaqësim se në rrimë flasim kështu, po kishte përfaqësi, po isha me gashë që përfaqësonte në Kongres Kombëtar të Lushës, përfaqësonte delegatët e Elbasanit. Po ishte pjesa më e zgjedhur. Ishte pjesa më e zgjedhur. Vështirësitë ishin të mëdha. Si në qarkullim, si në lëvizje, përse do shkosh, si do mbahet. Kush e bën këtë kongres? Çfarë do rri? Po kemi dëshmorin në Durrës, Abdylypi. Brenda një afati prej 10 ditësh, nga data 5 janar deri në 15 janar, dy vrasje shumë të rënda që janë etiketuar me të drejtë në mënyrë shumë shkencore. Vrasja e Abdylypit, që ishte prefekt këtu, dhëndri toptanëve, prefekt në qytetin e Durrësit, edhe vrasja e Salini Vicës, kryeredaktori ose drejtori i gazetës Populli në Shkodër. Por në atë kohë në Shkodër ishin figura të tilla, Mati Logareci, Dremjeta, Gjergj Fishta, Gaspar Mikeli, Gaspar Beltoja, Ismail Enamali. Edhe drejton të këtë gazetë, Salini Vica, biri një Vicës nga jugu. Por nuk ishte rastësi, ishte një zotësi e këtyre personaliteteve që në 19 dhjetor, Gazeta Populli në Shkodër, publikonte komisionin dhe thirrjen e Kongresit Kombëtar të Lushës. Komisionin me lushnjar dhe ju lushnjar që banonin dhe punonin në Lushnjë. Po që ishte në Shkodër këtë periudhë? Jo, Salini Visa ishte drejtori i Gazetës Populli në Shkodër. Në Shkodër. Dhe kjo qarkore, kjo thirrja, letës si të duash, si të dëshironi ju, u shpërnda me mjetet e... U shpërnda me njerë dhe ajo e botoj e para. Në 19 dhjetor ajo nxori thirrjen e kongresit.
Dhe të ka funksionuar dhe telegrafa, më normalisht. Pa tjetër, pa tjetër. Me një patos, me një frumëzim të papar. Po, aplikimi i vendimeve të pas kongresit, si hecën këto problemet shtetërore të vendosjes rendit të qetësisë? Po, nga vitin 20 deri në 1924 u ndruan 8 qeveri. Don filloi në traditën e vet. Filloi në traditën e vet, megjithatë qeveria e Lushnjës la emër për kombi shqiptar, ndoshta to janë tema dhe biseda të tjera, por erherë dhe ndokush, sepse burimi që kam shfrytzuar erherë ndokush edhe ka shpëtitur ndonjë prej këtyre delegatëve, po për mua është e rëndësishme pjesëmarrja në vitin 1920 dhe performanca e tyre. Shkollimi i tyre është i tillë që ne ishim mësuar të themi patriotizmi flakët. Jo, shkollimi i tyre. Disa pjesa tjetër që më thatë ju për miqt që ndihmuan Shqipërinë, ne ua kemi borx nderimin. Kush ishin miqtë të tjerë përveç amerikanëve që ju i përmendët? Nuk duhet t'i ndajmë. Mbështetja, pavarësisht mbështetja ishte në front. Po. Nuk duhet t'i ndajmë. Kanë anglezë. Shumë e drejtë. Miqve që ndihmuan Shqipërinë, ne ua kemi borx nderimi, janë me të vërtetë amerikanët, anglezët, pse jo dhe italianët. Kush mori pjesë në kongres? Patën përfaqësues? Ose vëzhguesa? Një vëzhgues brilant, një njeri që mendoj personalisht dhe i dokumentuar dhe një është Morton Frederick Eden, konsulli angles, ose i shërbimit special në Lushnjë. Morton Frederick Eden jo vetëm e ka ndihmuar Kongresin Kombëtar të Lushnjës me burrat e mençur të atij qytetit, me parinë, sidomos me Shej Ibrahim Karbonarën, me një mërus të përbashkët, me Shef Frashin, me Veli Vasjarin, me Besim Nurin, me Emin Vokopolën e Ferit Vokopolën, me Jakov Bozën, Lazur Bozën, Hyshni Jenicelin dhe Kadri Jenicelin, Andrea Papajnë, Ahmet Resulin apo dhe të tjerë, të gjithë sepse nuk dua të haroj kërkën, po e gjithë pjesa e komisionerve u ndihmua shumë nga Morton Frederick Eden. Aqsa, ka hyrë dhe në analet e albanologjisë shqiptare, si një njohës i mirë i shtetit shqiptari, i preardhjes shqiptare dhe i shqiptarisë. Ai sa shpesher, ai është cilësuar që ka dalë kundra mbretnisë, kundra vendimeve të mbretnisë. Kurse një tjetër... Të mbretërisë angleze. Mbretërisë angleze, zbet fjalë. Dhe fotot e vjeta, disa nga fotografit, janë të bëra, edhepse në atë kohë ishin dy fotografë në Lushnjë, ishte Kabul në Pravishta dhe Agjopulli, një nga Gjirokastra me origjinë i parë, i dyti nga Korça. Por, mendohet dhe të dhënat janë që këto fotografi, sidomos ato grupimet, grumbullimet dhe të shtëpis i ka bërë atko Morton Frederick Eden, i cili për mendimin tim u bë me të drejtën e madhe të kombëtarisë shqiptare në Lushnjë, nga pushteti vendor i Lushnjës, u bë qytetar nderi i Lushnjës. Me rritën e plot, me ndihmën e madhe që ka dhënë Morton Frederick Eden, Williams, si shtabës qifti Kennedy, qifti Erickson, a i sa i mbledhur në 2000 shqiptar në Boston, ngrijet edhe merë fjallën dhe diskuton dhe thot që unë e dua rasën shqiptare si shdua rasën amerikane, unë e dua Amerikën si shdua Shqiprinë, dhe jam i gatshëm të flijohem për atë kombë. Po kështu, William Sitë ishte general anglesë. E ke vënë Shqipërinë, edhe ky në kundështim me rrugën e drejtë britanike, mbretënore të Britanisë si që mendonin anglesët, e ke vënë Shqipërinë në qendër të universit, si kur është qendër e botës. Kush e bëri këtë vërejtje? Ja bëni në përfaqësia diplomatike e anglisë. Dhe njëta gjë dhe me amerikanët. Cili ishte përgjigjja e tij? Qifti Kennedy. Përgjigjja e tij ka qenë kjo që shqiptarët meritojnë më shumë se ç'kan dhe duhet u jepet më shumë se ç'kërkojnë. Dhe vlerësimi i racës shqiptare është maksimalist. Jo për të thënë se çdo kom mburet vet, por ne na kanë mburur, prandaj s'kam bërë unë, s'kam shkruar unë
Pëlushin... Nese mos ishin e zu Gjosh Bajronin e, po ishin të Bajronit në... Pa tjetër, pa tjetër, pa këta ishin gjithë të shkolluar. Këtu është një general që parë dhe këtu, Josef Fekeq, po ishte albanolog një njëftë gjutë, Josef Fekeq është pjesë e Durrësit, në Tiranë vonë vajti me punë. Pa tjetër që këtu, janë njerëz të ditur. E ditur hama. Janë njerëz të ditur. A i sa mërë tonë Fredrikide në është plagosë, ma. I thot prenga, më thot, mos mërë, se kemi një tuaj, më vrisni mua. është plagosë dhe nuk ka, dhe ka lëvizun, ku do dhe ka përvajsua shqiptartë. Ka përdi një libër për shqiptartë, i përkëthyrë me mjeshtërin nga Skënder Luarasi, Skënder Luarasi madhë, Skënder Petronini Luarasi, profesor i shquar. Cila ka kjo është qështë jam, së një preva fjallën, ju prefshin të ligat dhe minesës, kjo zbet fjallë, kjo është qështë jam bi tortë, miqve që na ndihmuan, ua kemi bosh në rimin. Se arova të thosha përse ti më Piacentinin, edhe pse ishte në lushë, komandant. Këtë deshe të pys, këtë deshe të pys për... Ishte në lushë, komandant. Ndimboj, është... Kanë veprimarit të njashme Kongresit Kombëtar, është historik, është gjusor. Por është merita e kapiten major, si të dëshurosht të ushtrakut të lartë, me leqë frashit. Përmendimin tim, meriton fjalët më të ëmbla, më të bukura, sepse i meritonte. U vendosë në organizim ushtarak aty, me leqë qa posti pati? Ishte komandanti. I përgjithshëm. I komandanti i përgjithshëm aty. Këto pa. Ta shti kalojmë në një plan tjetër. Gjatë librit që ju keni sill në botim, cila ka qenë vështirësia më madhe për të ngërmulluar këtë informacion të ri që keni mbledhë? Ku e ke ndeshë këtë vështirësi? Vështirësia më madhe... Së është një libër që ke punuar 10 vite? Vështirësia më madhe ka qenë... Nuk ka qenë shumë e letë... Tek fotografit. Tek fotografit e së cilit. Ndjem krenar dhe i lumturuar për atë lidhje të madhe që kisha. Për shumë në këtë 95 vjetor nuk vrapova unë tek pinjoll të kongresizve, tek pasarsin të kongresizve, ose delegata. Vrapuan ata dhe kush e kush të bënda një fotografi me mua. Kasimati, një i Sulejman Delvinës, se operorua dhe busi Sulejman Delvinës, kryeministri shqiptar i punuar nga skulptori Maksim Bushi me një talent të rallë. Maksim Bushi është pjesa e librit Kongresit Kombëtar të Lushit që kanë bërun. Operorua dhe busi i Shej Ibrahim Karbonarës të dy përballë njëri tjetrit. Por gjithë familja, gjithë fisi e Shelerve doli fotografi me mua. Disa që nuk ishin nga Lushja, që janë të shpëndarë në gjithë Shqiprinë apo në botë. Po fotografi me Koqo Kotën, sekretar bashkë me Ferit Vokopoli i Kongresit Kombëtar të Lushës, me Oran Frashën si sustash, nipi me leqë frashit, me Nebi Sefën, që e keni pasur dusak, në Kavaj ka qenë dhe në Durrës Nebi Sefa, profesori matematikës, që është nga dy parlet, edhe nga nëna dhe nga baba, Karosma na nëna dhe Sefa na nga baba. Kush ishte tjetër, ishin këto jeni qërët për e rëtë parë, fotografi me ta, Kotët, si që thashë, Nurët, Vasjarët, Vokopolët, Libohovët, të gjithë vraponin, se u erdhi rasti për të takuar mua. Sa fotografi ke mbledhur, të gjithë, përgjithsisht, të gjithë. I ke botuar gjitha, po ke përzidhur? Jo, fotografi që më kanë dhënë ata dhe punuar me mjeshtërin nga Studio Minardi, nga skulptori në mjeshtëri matë, skulptori Maksim Bushi, dhe nga Studio Minardi. Punuar me sqim, punuar me vështirësinë e madhe, sepse kishe edhe fotografi që me zi shquëshin, me zi daloëshin, por u punuar me mjeshtërin nga Studio Minardi dhe ndihma tjetër që me shtë dhenë. Ju keni leviz nga Lushja në venet të ndryshme. Po, në zdo qytet. Edhe kjo vështirësi është, nuk hynë në... Vështirësi dhe vështirësi e madhe. Vështirësi e vështirësi e madhe, por kemë parasysh një shprehje të një zonjë të nderuara që ishte edhe nga fugët, edhe bi nga fugët dhe nuset e këvokopolet, edhe pse vështirësitë kanë qenë të mëdhaja, unë e njohë mira të profesor, se po flasin shokët e ti që kanë mbaruar shkollën, e njohë mira i ka përzenë vështirësitë me shumë dignitetet. Kja më ka ngrohë, më ka bërë me krasi, në mas Durrësi sot, Durrësi Magjik, Durrësi Detit, Durrësi Bukuroshës, së Durrësit, Durrësi si që thashtë që një metrat të gërmosh, Durrësi Amfiteatrit, Durrësi Madhështisë, i antikitetit, Durrësi gjithat të mirare. Në Durrës, më ke kontaktuar para botimit e librit për të mbledhë material?
Dhe çfarë nimi kemi marrë konkretisht? Nëse pat dëshirën e madhe të futbollistëve të shquar si përfaqësues i bashkisë dhe i prefekturës, në pamundësi për të ardhur kryetari i bashkisë dhe edhe prefekti siç më komunikua nga futbollistët e shquar, na emblema e Durrësit, jo Durrësit, pa e Dinamos dhe kombëtare shqiptare Shqyri Ballgjini, unë kam kontaktuar me Ballgjinët. Unë kam kontaktuar si tifoz sportit. Meritaj se e luaj dhe jam dhe tifoz. Por kam kontaktuar me Shefqet Karaj, me profesorin e madh, drejtorin e parë të gjimnazit, drejtorin e dytë të gjimnazit, i parë ishte Lazar Prifti, i dytë ishte Shefqet Karaj, i gjimnazit të Lushnjës. Kam kontaktuar në Durrës me Ermir Dizdarin, me zonjën Mimoza që thash. Kam kontaktuar në Shijak me të madhin, Niko Deda, një profesor brillant, bashkë me bashkëshorten e tij Beatricën që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për lulëzimin e Lushnjës, sidomos të këngëtares madhe Vaçezela. Kam kontaktuar me këngëtarin e madh që kam pasur shok shkolle nga Kavaja, Agim Hushi. Ndoshta ndonjëri mund të më mërzitet, po me muzeun e Kavajës, muzeun e Shijakut, me shkollat e Shijakut të Kavajës, me muzeumin historik, me muzeumin, me bibliotekën e Durrësit, me shumë personalitete, s'di çfarë, ja dhe me juve, me këtë takim sot në Breslans të paparë që jam, ja u kam borsh Durrësakve këtë pritje madhështore dhe ato fjalë që ndoshta nuk i meritoj sepse thanë shumë, ja thanë shumë. Librin e mbaruat, doli në botim, ju ndjeni tash si ai punojës mos i ka punuar shumë. E vërteta, ju vetë si mendoni, çaj mungon, çat mendon tash sikur po si ishte botuar libri, do të kisha bërë më mirë dhe këtë dhe këtë ose ç'a mendon se të mungon? E ka çdo krijues këtë smundje. Të pyeta thjesht si nëse do të më thoshin se çfarë më mungon, ajo është një ngjarje kapitale, por përgjigjja është kjo. Kam bërë të pamundrën që të bëj më të mirën për këtë ngjarje të rëndësishme. Por a kam bërë gjithçka? Jo. Ai kongres është minier. Mjaftojnë ata 150 pjesëmarrës që për secilin do të flasë në të ardhmen. Dhe jo më shumë se brenda muajve dhe një libër tjetër këtu në këtë qytet. Si në gjithë Shqipërinë, se misioni imi është vetë ku janë dhe nga janë delegatët. Jo vetëm në Shqipëri, por dhe jashtë Shqipërisë. Edhe grëmimi i arkiveve. Patjetër. Në Kosovë, Maqedoni, keni kërkuar? Kudo. Unë kam vajtu, kam prezentuar, kam paraqitur librin Mitrovic, në Gjakovë, në Prishtinë. Cilët ka qenë prurit para prezentimit të librit? Që ke siguruar atje? Materiale për... Lëndë parë, për librin. Materiale për delegatët, për kongresistët. Materiale të pashtershme për ta. Në muzet e tyre, në jetën private, në pasarësit, në pinjollët. Çfarë ke ndorë për të ardhmet? Kongreset arsimore. Kongreset arsimore. Që Durrësi ka plot. Të nderuar teleshikues, ky ishte edhe misioni i radhës. Miru pashu në misionet e ardhme. Ju falenderit që pranuat thesën në studion tonë. Faleminderit.